organizata që shihen dhe ka njerëz që ndihen kur gjithçka tjetër ndalet. Shërbimi i zjarrfikësve, a bëni? A ka mundësi emrin mbiemrin tënd? Çka është tu konë? Vendi ku? Në fshatin Lepenc. Në rregull ekipi të del menjëherë. Pa orar, pa kushte, pa pyetje, vetëm përgjegjësi. Për guximin, për sakrificën, për shërbimin pa kushte. Kur rreziku është real, ata janë të parët.